Administrata tatimore e Kosovës për 3 orë rresht ndërpreu të gjitha shërbimet për tatim paguesit. Sindikata e të punësuarve të saj vendosi të mbaj grevë nga ora 9 deri në orën 12. Përfaqësuesit e sindikatës në zyrën regionale të ATK-s në Ferizaj nuk u prononcuan për grevën e sotme, me arsyetimin se do të prononcohet vetëm kryesia e sindikatës në Prishtinë. Sekretarja e sindikatës, Arlinda Bajra, duke prezentuar 3 kërkesat kryesore të tyre, tha se greva e sotme është respektuar në të gjitha regionet e ATK-s. Kërkesat janë paraqitë edhe përmes shkresave me shkrim që janë dërguar disa herë në ministri dhe përmes medjave, ku kanë qenë krijimi kushteve të punës, ka qenë propozimi ndryshimi statusit të ATK-s dhe ka qenë kompenzime të tjera të përzyrtarit të administratës fatimore. Greva ka fillu sot në ora 9 deri në 12 dhe do të vazhdoj fillimisht kështu. Është mbajtur në gjitha regjionet e administratës tatimore dhe është respektu pothuajse 100% e gjithë stafit të regjionave tjera. Në ngrevën paraprake të mbajtur me 20 maj të këtij viti, sindikalistët mes tjera shkërkuan edhe përfshirjen e gjithë stafit të ATK-s në pakon fiskale emergjente, sigurimin e mbushjeve telefonike, përmirësimin e kushteve të punës dhe ndryshimin e statusit të ATK-s në agjenci me status të veçantë.